toste. Eng i nikten. Pa! Pa ju. E një. Tregoni zonjë gjari në filim, barim. Si urdron. Shikoni, zoti kryetar. Ka kaluar një muaj dhe gishtat e ti ende nuk kanë ikur nga faqja ime. Ju fola tregonin ngjarjen fillim, barim. Si urdhra. Unë dhe ky idioti udhtonim një ditë me tren. Unë idiot? E dëgjoj, zoti kryetar. Më thot edhe idiot. Këtë si. E këtë i pazar. Vazhdoni, zonë. Vjen kontrolori dhe kërkon. Këte. Qështë ajo? Bileta. Po nuk mund të theshe të kërkoj biletën pa për të të vepri me pajatën zërvër. Si urdron, të mundohem të flasë më shkurt. Pas i ma grisi kontrolori biletën, unë, zoti gjukatës, do t'a fut një trapë në qëndë. Je kështu. Nëse do të varet e pojate të gjukata. Ua, zoti gjukatës, po unë kam zënë dhe një avokat. Ja, unë t'ja u tregoj. Ma iqni nga sytë këtë sen të balkuar. Iqni nga sytë. Si urdhra. Flisni ju. Pa. Unë. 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 Unë, zote. Po pio kush unë. Unë edhe zonja, zoti kryetar. Po thonim në një tren. Bile mund të thejmë në të njëjtin vagon. Ngjitur me njëri tjetrin. Gjitur? Urdhë? Gjitur? Jo, ishte çanta në mes. Mos ma kujtuat se të balkuar, thash. Kur unë thonë me tren, zoti kryetar, gjysmë në rrugës e bëjnë gjumë. Vjen kontrolori edhe kërkon biletë. Zonja, zoti kryetar, hapi çantën e madhe. Grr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 r
Api qanë në vogël, grrrr. Nëzori biletën, gulli qanë në vogël, grrrr. Api qanë në madhe, grrrr. Kuti qanë në vogël, gulli qanë në madhe, grrrr. Pasaj! Pasja grisi kontrolori biletën, zoti kryetar, zonja e futi për sërin qanë. Api qanë në madhe, grrrr. Nëzori qanë në vogël, gulli qanë në madhe, grrrr. Api qanë në vogël, grrrr. Kuti biletën, gulli qanë në vogël, grrrr. Api qanë në madhe, grrrr. Kuti qanë në vogël, gulli qanë në madhe, grrrr. Pastaj! Deri këtu, më nxori gjumin 25 herë, zonë kërë. Pastaj, më nxori gjumin përsëri. Në stacionin tjetër, vjen përsëri kontrolori dhe këton biletën, zonë kërë. Zonja, api qanë në madhe, grrrr. Zori qanë në vogër, gulli qanë në madhe, grrrr. Api qanë në vogër, grrrr. Zori biletën, gulli qanë në vogër, grrrr. Api qanë në madhe, grrrr. Kuti qanë në vogër, gulli qanë në madhe, grrrr. Pasja grisi kontrolori biletën, zoti kryetar, zonja e futi për sërin qanë. Api qanë në madhe, grrrr. Zori qanë në vogër, gulli qanë në madhe, grrrr. Api qanë në vogër, grrrr. Zori biletën, gulli qanë në vogër, api qanë në vogër, gulli qanë në vogër, gulli qanë në vogër. Kështu! Kështu me ndodhë dhe onë, zoti kryetar, se mbarove. Po në stacionin tjetër vjen për sëri kontrolori për sërin qanë. Plasa! Po kur? Kur nuk plasa u, zoti kryetar, ju siguroj se ju s'ka për të ndodhur gjë prej gjë. Po më thuaj, ç'ndodhi në stacionin e fundit? Në Shuplaka, në Shuplaka. Po Shuplaka ndodhi në stacionin e fundit, zoti kryetar. Janë edhe 25 stacione vjet. Vi kontrollori ku biletën, zoti kryetar, në fundit. A bisat në madhë dhe grrrr. Dhe sa të vogë në zonë grrrr, a çdo grrrr, për biletën në zonë grrrr. Yes! Po jashtë. Samiria. Ja, ti po jashtë. Jashtë. Për përfajshëm! Api të në madhe! Grrrr! Gulli të në madhe! Grrrr! Api të në grrrr! Gulli të në grrrr! E dhe qëroni! Ku e dhe ti, vaj? A në marate! Ik!
Alo, shpër në burg!